dhe fatë që u këtiria e shëpritur. Gjoj me për këtë i pare masove atë nga shori, Honza, Shaban Bloku, Dojës Moni, Gjev me Femela Drosi, Ilas Kudra, Muj Krasnici, Agim Qiku, Zahir Pajazliki, Gran Haradjumën, e shumë krime të mresha që jetën e falë për këtë këtiri që i sot për gëzënë. Kur i përqafova të gjithë me ramë, Ademi më tha, o Shaban Bullusha, o komandon të kjap, ne e realizuma të që filluat, andaj bom gati, e shkohën dhe vëzër e mundër e toni i në shumplitë. Kur i kalëzua asimit, i rëmëndjo të dësynit të më tha, e për ka bom mishë për bashkëtë u vëzër i mundër a bishkjo, se kanë hikë si qërë në nërgju. E kur i kalëzua amitit, e rëmë i pushën e qiti, beser për kjetë. E kur i thashtë në rovë, ju pa ju, se s'ko ka si ju këtë trojica, Kosova lindune, qëmërina e lirita. E me s'ku një po bashkit e grepet, nuk me krejna pa e lindushe. Se psa që tjetë kur e gram ju me shkjohën, erdë në beton të varin, se të da formuj të shtim që i ndonë Kosovës, dhe nuk të da mërën të shtë shkjohën, qërë si im në këtë ujë shkjohën. Andaj dhe të me mutra, me fatë që shumë pijia, smajnë një, kujtën e sa qopë kështë një për të, bashkërën e të mundës.